Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme të atyre që mbrin në studion ton çdo mëngjes. Gazeta Shqiptare çelët me titullin Reforma në drejtësi, intervistë Edi Paloka, dy kushtet e Partisë Demokratike për miratimin. Kreu i grupit të Partisë Demokratike, kufizim në ekstrem mundësive për manipulim. Nëse do të ketë zgjedhje të reja, Partia Demokratike fiton kudo nëpër Shqipëri, pe Shkopin pa diskutim. Shukri Xhelili konsumoi vepër penale, ndaj Rama ishte i detyruar të shkarkonte nga detyra. Janë disa citime nga intervista me Edi Palokën dhe në gazetares Valentina Madani për Gazetën Shqiptare. Skandali seksual, nëna e vajzës, të Shukriu shkuan përmes nusës së tij. E ama, në Peshkopin na kërcënojnë, duam të largohemi. E vërteta e punësimit tim. Vajza, nuk dal nga shtëpia, nuk jam penduar për videon. Babai, Shukri Xhelilin e njoh prej 30 vjetësh, më ka gjakun borx. Enver Doçi sjell më tepër hollësi për këtë çështje. Lista e re, mjekët e dentistët që morën pikët minimale të krediteve. 4.308 vetë nuk përmbushën detyrimin. Meta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në vjeshtë negociatat me Bashkimin Evropian, gati të miratojmë reformën në drejtësi. Nga Shaban Murati botohet opinioni ditës me titull Koncepti Serb për Bashkimin Evropian si mishërimi së keqes. Nga Artur Çani, numri 9 legendar, Volvo rikthehet fuqishëm. Çështja Balili, kapoja i drogës në Europë, nga Kuksi, belgët pranga potit. Gjyqi muslimanëve, Kunati Reçit, Orioni po tretet në qeli, vuan nga hepatiti. Takimi historik, kryegjyshi në Vatikan me atin e shenjtë, Ferdinand Samardzhi interviston papën. Regjistrat e Agjencisë së Trajtimit të Pronave, pronarët në Shkodër, emrat dhe vendimet e gjykatave. Ministria Financave, të përndjekurit, emrat e 8.000 trashëgimtarve dhe detajimi i dosjeve, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama në faqen e parë titujt Pronat, afati fundit për aplikimet e reja për kompensimin. Agjencia e Trajtimit të Pronës pret aplikimet e pronarëve deri më 24 maj. Shqyrtimi i kërkesave të reja brenda 3 viteve bashkë me 11.000 dosjet ende pa vendim. Flet gruaja e Shukri Xhelilit, çfarë i thash tim shoqin natën e videos, nuk e mendoj divorcin. Intervistë ekskluzive me Tefta Xhelilin, rrëfehet 20 vjeçarja e videos, nuk jam penduar, dua azil. Lista e Berishës, emrat e politikanëve që janë përgjuar, nga Nishani, Meta dhe Veliej, Tahiri, e keqja për te opozitës. Flet Luan Rama, reforma në drejtësi sfidë që duhet fituar, jo grack për kundërshtarin. Blokohet firma, antari Ndrangheta, biznes ari në Shqipëri. Më e mira në botë, sopranoja Ermonela Jaho fiton Oscarin e operas. Për Enverin, letra e Liri Belishovës në 1983-shin, lidhja ime me Mehmet Sheon. Një opinion nga Blendi Ferziu mban titullin Seksi, droga apo krimi, kush na tundon më shumë? Nga Agim Baçi, kërkimi shkencor dhe analfabetizmi funksional. Nga Florian Kalaja, zorizimi i prokurorisë dhe gjyqtari i hetimeve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli, Rregulloria, Ushtria, ndryshojnë pranimet. Ministria e Mbrojtjes zbardh kriteret për aplikimet dhe për zgjedhjen e ushtarakëve. Mosha, arsimimi, raporti shëndetësor, ja si ndryshon në Rregulloria. Ministria e Mbrojtjes ndryshon edhe kriteret e moshës së aplikantëve, si dhe ato të gjatësisë trupore. Provimi i licencës për infermierët, emrat e 780 kandidatëve, lista. Zbulohen emrat për degët e Partisë Demokratike, nuk tërhiqen kryetarët. Zgjedhjet në 35 degë, propozohen emrat e kandidatëve, rikandidojnë krerët aktual që kundërshtuan vendimin e Lulzim Bashës. Historia, akuza për përgjimet në 2011-ën, si u mbyll dosja e Berishës. Dibër, denoncuesja e seks skandalit, dua të iki jashtë. Rrëfehen nëna, vllai dhe babai i vajzës që denoncoi ish-kryetarin e bashkisë. Motivet e denoncimit dhe ndihma që kërkohet.
Ceremonia, inxhinierët që ndërtojnë punët artizanale, kartolina me kuti druri të bëra me dorë. Anilda Kumaraku dhe Edlira Kondo, dy shoqe dhe kolege, pas punës së kualifikuar, ndajnë pasionin e punës me dorë. Një hobi që kushton, por dëshira për të kompozuar është më e shtrenjtë. Pia Korve, unë prostituta ju them pse duhet të legalizohet prostitucioni, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, ligji i ri, kush do jenë antarët e prokurorisë dhe FBI, zbardhen kriteret e zgjedhjes. Byroja hetimit do tjetë në varësi të prokurorisë së posaçme, nërsa kjo e fundit parashikohet të ketë të paktën 10 prokuror, të si do të zgjedhin dhe kreun e tyre. Drejtori byros e hetimit do zgjidhet nga këshilli i prokurorisë. Familjarët e prokurorisë dhe byros duhet të heqin dorë nga privatësia financiare dhe e telekomunikimeve. Video skandali, vajza protagoniste. Nuk jam penduar që bëra videon, ndihem e kërcënuar. E reja 20 vjeçare, Anisa A, tregon arsyet se përse vendosi që të realizonte videon dhe mohon që të ketë pasur shtysë politike apo të ketë marrë para. Flet baba i saj, Shukri Xhelili me atë që ka bërë e meriton një përgjigje sipas kanunit, por nuk duhet i lë fëmijët jetim. Kërkojnë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të siguruar jetën. Escobari i Ballkanit, pse DEA përjashtoi policinë dhe prokurorinë shqiptare nga hetimet. Në mars të këtij viti, autoritetet greke informuan policinë dhe prokurorinë shqiptare se një shtetas me emrin Keli ishte kreu një organizate narkotrafiku me shtrirje në disa vende të Europës. Por pas përfundimit të operacionit në Greqi, për palën shqiptare nuk erdhi asnjë provë ndaj të dyshuarve. CNN i grek thot se Clement Balili ka lidhje të forta politike. Ngërsh është cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Tre musketierët reformator. Edi Rama, Ilir Meta, Lulzim Basha dhe përpara tyre reforma në drejtësi. Editoriali i sotëm është shkruar nga Fitim Zekthi, mban titullin Protesta e Veliajt si dhunë antipolitikës. Lista Berisha me 375 të përgjuar, pajisje e përgjimit, opozita përballje në kuvend me krerët e policisë. Martesat e homoseksualve, komuniteti musliman shqiptar, të mos ju hapet rrugë këtyre iniciativave. E Dale Carpenter botohet komenti me titull Një kontroll i realitetit për studimin e regnerësit mbi prindërimin gay. Albanian Stories, historisë shqiptare, nga Rudina Xhunga, në këtë rubrik vjen artikulli për Dritanin dhe Aliqen, a gjinasto i jep dorëheqjen. Një analizë nga Eugen Merlika titullohet Sovraniteti i interesave. Në brëndësitë të gazetës MAPO, sot është suplementi MAPO Universitet, Shkolla e Leadershipit të Universitetit Evropian i Tiranës, liderët e arshëm i keni në bankën ngjitur. Shkolla pranverore e leadershipit, organizuar nga Universiteti Evropian i Tiranës, u mbaj këtë fundjavë në Dhërmi, me student ekselent nga Shqipëria, Kosova dhe Macedonia, me folës, pedagog dhe figura publike, iftuar deputeti Partisë Demokratike Eduard Selami. Kjo është gjithçka që shkruhet në faqen e parë të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf, përgjimet ilegale të policisë, krim antikushtetues. Instalimet pirate të IMSI Kaçër dhe policia e shtetit, nga policia e shtetit, akti rënd që do të kishin zili Gestapo e Hitlerit dhe UDB-ja e Titos. Futja kontraband e pajisjeve dhe anashkalimi gjukatës, prokurorisë, Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare, Këshillit të Sigurisë, dhe organeve të tjera të inteligjencës, ja 15 pyetje që duan përgjigje urgjente, dhe 375 persona dhe politikanët e përgjuar. Shpartalimi dhe degradimi i shëndetësisë shqiptare, të papunët do të paguajnë për 101 lloje vizitash me çmime sa 3 pensione. Pacientët me tumor i blejnë ilaçet në tregun e zi. Qendra e Barnave bëhet palë me kontrabandistët. Nga profesor Tritan Kallo botohet opinioni me titull Për shëndetësi me këmbë në tokë. Nga Flutura Açka, po me ministrat me të dashura, çdo bëhet? Ilir Meta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sistemi drejtësisë do të reformohet që nga themelet, në vjeshtë presim ftesën për në bashkimin Europian. Ina Zhupa, korrupsioni ka përmbytur institucionet, një në dy vetë japin rishfet për një shërbim në shtetë. Koncesionari Rinasit, milionet e humbura nga kontrata e re, mos përfilje konkurencës dhe humbjet në vitet në vazhdim.
Drejtësia Shqiptare, Drejtoria e Sigurisë dhe Informacionit të Klasifikuar do të verifikojë lidhjet dhe kontaktet e papërshtatshme të gjyqtarëve dhe prokurorëve me subjektet e krimit të organizuar. Liçenet e Domrez, mrekullia e liçeneve të Belshit dhe peshkimi 150 vjeçar. Kreu i Shoqatës së Peshkatarëve Isuf Tafani, licencim dhe mbështetje për industrinë e peshkut. Flet Albana Çakshiri, Miss Summer World për herë të parë në Shqipëri. Risit, femrat që konkurojnë, artistët e ftuar dhe eventi përmbylljes në teatrin e Durrësit. Në brendësi të gazetës Telegraf sot është suplementi Pena Shqiptare. Në këtë suplement botohen poezi nga Myslim Pashaj, Anila Amatej, Mimoza Agaliu, Mevlut Buci, Hamdi Hysuka, kritik dhe skice nga Albert Zholi, Arben Kondi, Naxhi Kasorua. Nga Muzeu Konduri botohet kritika Gruaja e Shiut, një roman proteste. Botime dhe poema nga Nikolin Gurakuqi, Kristaq Gushi, Edlira Velej, Pajtim Graci. Tregime dhe poezi nga Dimitër Shtëmbari, Haralam Kota, Walter Dauti, Seid Vladi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, familja e 20 vjeçares, duam të largohemi. Reagon familja e vajzës së videos me Shukri Xhelilin. Çfarë than nëna, babai dhe vllai i 20 vjeçares? Pse rinë mbyllur në shtëpi? Kush u ka bërë shantazh? Si ka reaguar opinioni në Peshkopi? Çfarë thirrje i kanë bërë atij të madh i Amerikës në Tiranë? Mukja e Berishës me reformën në drejtësi, është një analizë nga Andrea Stefani. Situata e pashpresku e ka futur vetën dhe partin Kreu Reali Partisë Demokratike dhe një paralele historike. Berisha nxjerr 375 emrat që përgjon Rama, haron të fuz vetën. Nga Bedri Islami, analiza 4 arsyet përse gricet Bujar Nishani. Replik me Pëllum Gjufin për Akademinë e Shkencave. Besnik Gjongesej, pseudohistorianët që nuk kanë argumente. A është arrestuar në Tiranë një mujahedin terrorist? Policia nuk prononcohet. Nga Nashe Jorgaqi, pjesa e dytë e studimit Naim Frashëri, paradoksi i shqiptarit censor të sultanit. Shëndeti, bisedë me mjeken, çfarë shkakton teprica dhe mungesa e hekurit në organizëm? Raporti financiar i Telebingës për xhiron 19 të datës 15 maj 2016 është diçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot zbardhet lista e të përgjuarve prej Tahirit. Ilir Meta, Monika Kryemadhi, Ben Blushi, Erjon Veliaj dhe ministra dhe deputet nën survejim nga policia. Përgjime masive në vend pas pajisjes Sajmir Tahirit dhe dy aparatura të tjera në qarkullim. Skandali me pajisjen e përgjimit fut në krizë koalicionin qeverisës. Tahiri akuza lëvizje socialiste për integrim për bashkëpunim me Shqupin. Zgjedhjet në bashkinë e Dibrës vënë në provë mazhorancën. Pritet humbje katastrofale Partisë Socialiste pas shërnajës me lëvizjen socialiste për integrim. Paralajmërimi Donald Lu, 5 ministra dhe 7 ish ministra në akuzë, në sit për korrupsion dhe lidhje me krimin. Lalla dështim me dosjet e korrupsionit. Ndërkombëtarët shuplak për mos ndëshkimin e ish-ministrave, Partia Demokratike e merë në mbrojtje. Sajmir Vishaj, rrethimi gjykatës nga Velia i vandalizëm, ligji për dekriminalizimin antikushtetues. Velia i masakron qytetarët dhe bizneset e Tiranës, rritje stratosferike taksash nga 200 në 1000% më të larta, ja lista. Nga Pandeli Bardhi, bëtojt komenti me titull Shukrin dhe shukrijet e sistemit shukri. Nga Rushan Dosti, po me shtupit e ushtarakve që patën gjanëm. Sot magazin veçon tituit Romir Zala, artistët në kufit e mbijetesës, financimi kulturës duhet tjetë detyrim komtar. Gjevair Zeneli, rikthehet në film si fshatari që shiti lopën dhe futi parat e firmat e 1997-ës. Shëndeti, artriti dhe artroza, 7 gabimet që çojnë në probleme serioze për shëndetin. Fashion, verë 2016, robat e banjës që inspirojnë. Gossip, Eneda Tarifa, nuk korrigjohemi dot, i natin dhe gjelozin i kemi në gen, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt, çfarë fshihet pas heshtjes së opozitës, pse Partia Demokratike është tredhur nga meta. Josefina Topalli shuplak Bashës, kjo opozit është e pafuqishme. Nga Merobaze bëtojt editoriali me titull Mosja përgjënjështroni listën Berishës.
Nga Bledi Mane, në rubrikën e ti Public Enemy, armiku publik, Shuk Lindja. Nga Joseph Stiglitz, opinioni epoka e re e monopolit. Flutura Aqka, Shukriu, ne kemi blokun me vajzat më të bukura që janë gati të bëjnë prostitutën, për të mos folur për ministra dhe deputetet. Viti mbrapsht i biznesit e hidrocentraleve. Rëfimi me Emanuelës, të parës femër arbitre futbolli në Shqipëri. 1981, trazirat e Prishtinës dhe refuzimi Enverogjës për të pasur kontakte me Kosovën. Antena brënda familjes, flamuri i lutet doktorit a fus të kliste e deputetve të përgjuar, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, Rama Tahiri, fronti i zi qeveritar. Shëndrimi Shqipëris në një plantacion kanabisi dhe përgjimi qfardëzëri kundërshtar në opozit, institucione, media për trup diplomatik, janë detyret kryesore të frontit të zi qeveritar, që po drejtohet nga dyshja kanabiste Rama Tahiri. Me përgjimet e paligjshme po kompromentohet siguria kombëtare. Nën kryetari Komisionit Parlamentar të Sigurisë Flamur Noka denoncon përgjimet e paligjshme të ministrit të brendshëm dhe kërkon që ai t'i japë dorëheqjen. Mbi 375 personalitete, drejtues shteti, deputet, opozitar dhe gjyqtar janë përgjuar nga Edi Rama. Skandali me përgjimet, ish kryeministri Sali Berisha publikon listën me emra, i bën apel prokurorisë për hetim të kësaj afere kriminale. Opozita, Tahiri e përsoli jashtë kufirit Kelment Balilin, Eskobarin e Balkanit. Edi Rama njoje personale me Balilin, së bashku shkua në Rodos tek një grup trafikantër Sarandjot. Jasej Dipeka bëtojt artikulli me titull Shukryu i Dibrës u shkarkua për shpërdorim detyre, po e rion velie për shkeli të kushtetutës, kur do të largohet? Thelohet korupcioni qeverisë Rama, gjysme shqiptarve paguajnë rëshvet. Opozita, korupcioni ku do gjendur, vlerësimi në çdo raport ndërkombëtar për Shqipërinë, çdo qytetar sot me i varfër, me i pasigurt, pa të ardhme. Nga Joseph Stiglitz, epoka e re e monopolit. Arkivi Ministrisë së Punëve të Brendshme, nga hekur punuesi Gaqo te Çobani Meçi. Katastrofa arkivave të shtetit shqiptar në vitet 1944-1964. Është një dosje përgatitur nga Kasirot Dervishi, një dosje ku nënvizohet roja i dikurshëm i Avni Rustemit vihet në krye të arkivit për besnikri të lartë ndaj partisë në pushtet. Në rubrikën Forum nga Elvi Sideri botohet artikulli Mrekullia Izraelite në 60 vjetorin e krijimit të shtetit të tyre demokratik. Nga Skënder Mulliqi, faktori ndërkombëtar, regjime despotike dhe mundësitë e ndarjeve të reja territoriale në rajon. Në brendësi të gazetës 55 sot është suplementi Letrat. Në të botohet fragment nga libri Monstrat, gratë dhe burrat më të urryer të historisë, nga Simon Sebag Montefiores. Maximilian Robespierre, prototipi pari diktatorit modern, janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Standard, mesazhi nga Washingtoni. Meta, suksesi me reformën në drejtësi sjellë në vjeshtë hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Fokusi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian është përqendruar në miratimin e reformës në gjyqësor. Ajo rrit standardet e sundimit të ligjit, si dhe përmirëson në mënyrë të ndjeshme luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ish ushtarakët, zbardhet deklarata që duhet dorëzuar për të përfituar pension të parakoshëm, jepet për vjetërsi shërbimi. Në Tiranë arrestohet Mujahedinja, akuzohet për atentatin me bombë në Teheran me 1981-shin. Berisha zbardh emrat, nga politikanët e gazetarët, Partia Demokratike akuzat Tahirit për përgjime të paligjshme. Vendimi, shpërndante në rjet pornografi me fëmijë 4, 7 dhe 8 vjeç, 5 vjet burg për të rihun. Situata, nuk ka perspektivë, rilindin piramidat mashtruse në Shqipëri. Dita e familjes, 80% të miturve nuk din ku të raportojnë dhunën, varfëria ka thelluar problemet. Al Jazeera në Shqipëri, gjakmarja nuk është abstrakte, ka fytyra dhe emra. Një opinion nga Albano Zhapa i mban titullin Reforma e shkencës dhe mushka e muqës. Në brëndësit e gazetës Standard, sot është suplementi Mistere, pylli misterios i vetvrasjeve në Japoni. Vulkani më i famshëm në bot është drejt shpërthimit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi në faqen e parë titujt Kreu i Kuvendit nga Washingtoni,
Ilir Meta, reforma në drejtësi brënda këti sesioni, në vjesht hapim negociatat. Aktivitete me disa institute prestigjose, si qendra Woodrow Wilson, qendra Truman për çështjet e sigurisë dhe fondacionin Heritage, takime në Departamentin Amerikan të Shtetit dhe në Departamentin e Sigurisë. Vizita e Ilir Metës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës vjen e shoqëruar dhe me fotografi. Një fotografi me ndihmën e sekretarit të Departamentit të Sigurisë Kombëtare Alan Bersin. Në qendrën Truman për çështjet e sigurisë, në qendrën Woodrow Wilson, në fondacionin Heritage. Organizohet panajiri biznesit, i pari i këtij lloji, i zhvilluar në qytetin e Cërikut. Ministri Edmond Agjinasto, promovim të produkteve bujqësore, blektorale dhe tekstileve të zonës. Kryebashkiaku Altin Toska, shpresojmë që ky panajir të bëhet tradit, evidentim vlerave tona. Mlidhet Komiteti Drejtues Kombëtar, Gjimnazistë Televizie Socialiste për Integrim, zgjedhin struktura drejtuese Televizies Rinore për Integrim për gjimnazet. Kontrollet e Inspektoratit Shtetror të Mjedisit dhe Pyjeve, Ergys Agasi, bashkitë të marrin masat për menaxhimin efektiv të mbetjeve urbane. Në kuadrë të përkujtimit të viktimave të Holokaustit, shfaqet në New York filmi The Promise, Besa, kushtuar shqiptarve që mbrojtën hebrejnë. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Nacional në faqen e parë titujt Nacional shpall fitusit e çmimeve vjetore për përkthimet më të mira. Fitues janë Anton Papleka, Ug Buçpapaj, Zymber Elshani, Gjek Marinaj, Aida Bode, Ilias Boba, Ismail Smaka, Mustafa Spahiu, Qazi Muja, Baky Ymeri dhe Fari Ali. Akademia Shkencave organizon konferencën solemne Shekulli i Kadares. Presidenti Nishani dekoron Ismail Kadaren me flamurin kombëtar. Editoriali sotëm është shkruar nga Milazim Krasniqi, titullohet Me çfarë reformash mund të zgjidhen problemet e medjave në Kosovë. Nga Sabri Maxhuni, Novosella, Alianca Euro-Amerikane me perandorin Osmane Turke. Ka doktor Fatmir Terziu, Londër, vjen në artikulli Shkodra e vitit 1891, si pas revisës angleze. Klubi Shkrimtarve të Durësit promovon librin e ri të poetit Agim Bajrami, Ditarët e Mjegullës. Flet fitusje çmimit vjetor për esen më të mirë, Istriva Gava, përpiqem të inspiroj të rinjë për të dalë nga dilemat e tyre. Nga Dëfrimcani, mjegullat e fjalës poetike, shënim kritik mi poezin qefini të poetit Ferik Ferra. Poezin nga Belgjika, botohen me titullin 10 urdhërimet. Kritik nga Ada Spiru, gruaja e shiut, roman nga Bashkim Hoxha. Nga profesor Avzi Mustafa, poezia e karierës sime. Studim nga Elda Gjana Borici, Fridrit Dyrenmat, shkrimtar i shquar zviceran. Proz nga Klara Kodra, Bajram Canameti, Syria Kurti, Mel Kolbi, Vilhelme Agjiraj, Baki Ymeri. Poezi nga Çelik Petriti, Teuta Osmani, Ilir Paja, Ibrahim Berjashi, Ajete Pavata, Artur Shemaj. Është gjithçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Nacional. Gazeta Panorama Sport, plan djallëzor për superioren, zbardhet skenari i trukimit. Turbina dhe Pogradeci rreng me rezultatin 8-3, tentuan të groposin luftëtarin. Administratori Sopotit denonson, nëse Apollonia ndalë të Gjirokastritët, ekipit Sorikas do të aktivizon të një lojtar të pafederuar, që Pogradeci të fiton të në tavolin dhe të njitej në elit. Kaçi, Partizani kampion moral, titullin e merë Skënderbeu. Kushta, me korçarët nuk është akmarje, turp që të festosh për mbijetes. Flamurtari pa dy mbrojtës, tifozët ultimatum për kokën e Skënderbeut. Fest tek Partizani, rikthehet Gomez dhe nis puna për kompleksin e ri. Trofeu, ja ku do të çojë Federata Shqiptare e Futbollit ditën e titullit. Një koment nga Besnik Dizdari mban titullin Sport Club Tirana e Pesta, tërbuni i dhjeti dhe shpëtimi i Vllaznis. Cikaleshi, duhet ta bëj Zvicrën të qaj. Bomberi që përlodhi një stadium të tërë në Turqi, duhet të mundim Helvetët në Europian. Angli, alarm për bombë, shtyhet ndeshja e Manchesterit. Skandali, Sozia Ranierit, harbohet me 26 femra në Leicester. Juventus, Allegri bindi pjanicin me një telefonat. Ish mbrojtësi Costa Curta, shumica nuk e meriton fanellën e Milanit. Formula 1, Verstappen bën historin, Hamilton godet Rosbergun. Moshat nga shkëndijat e Partizani, ja 4 kokat e grupeve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport.
Rikthehemi sërish në faqen e parë të gazetës shqiptare ku veçohen këto tituj. Intervist, reforma në drejtësi, Edi Paloka, dy kushtet e Partisë Demokratike për miratimin. Kreu i grupit të Partisë Demokratike, kufizim në ekstrem mundësive për manipulim. Nëse do të ketë zgjedhjet e reja, Partia Demokratike fiton kudo në për Shqipëri. Peshkopin pa diskutim. Shukri Xhelili konsumoi vepër penale, ndaj Rama ishte i detyruar të shkarkonte nga detyra. Skandali seksual, nëna e vajzës, te Shukriu shkuan përmes nusës së tij. E ama, në Peshkopin na kërcënojnë, duam të largohemi. E vërteta e punësimi tim. Vajza nuk dal nga shtëpia, nuk jam penduar për videon. Babaj, Shukri Xhelili ne njoh prej 30 vjetësh, më ka gjakun borxh. Lista e re, mjekët dhe dentistët që morën pikët minimale të krediteve. 4308 vetë përmbushën detyrimin. Nga Shaban Murati botohet opinioni ditës me titull Koncepti serb për bashkimin evropian si mishërimi së keqes. Nga Artur Çani, numri 9 legjendar, Volvo rikthehet fuqishëm. Meta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në vjesht negociatat me bashkimin evropian, gati të miratojmë reformën në drejtësi. Çështja Balili, kapoja i drogës në Europë, nga Kuksi, belgët pranë nga Potit. Gjyqi muslimanëve, Kunati i Reçit, Orioni po tretet në qeli, vuan nga hepatiti. Regjistrat e Agjencisë së Trajtimit të Pronës, pronarët në Shkodër, emra dhe vendimet e gjykatave. Ministria e Financave të përndjekurit, emrat e 8000 trashëgimtarëve dhe detajimi dosjeve. Takimi historik, kryegjyshi në Vatikan me atin e shenjë. Ferdinand Samardzhi interviston Papën. Janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbërritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do ftoj Regjin të transmetojë një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.